Nuk mendoj se është ndër shkaqet kryesore, them se shkaqet kanë rënë shumë më të thella në ekonominë dhe politikën shqiptare, por është një shkak. Është diçka që diskutohet shumë edhe në Australi, në vendin ku unë jetoj. Prezenca e platformave si Airbnb, që operon edhe në Tiranë, konsiderohet si një ndër arsyet që ka hequr nga tregu banesat për qira afatgjate, sepse është më me përfitim që t'i japësh banesat me qira në formën e hotelit. Kështu që kjo tendencë them që duhet frenuar, nuk e ka në dorë vetë banorët këtë, diçka ku duhet ndërhy qeveria. Rasti i Shqipërisë, varet tani çfarë lloj ndërhyrje mund të zgjidhë qeveria shqiptare, mund t'i ndalojë totalisht ose mund të operohet me anë të taksave. Për shembull, banorët e Tiranës që kanë në pronësi një banesë për të jetuar dhe 2-3 banesa të tjera për dhënë me qira, qoftë afatgjat, qoftë për Airbnb, domethënë është biznes, në atë rast është biznes, mund të taksohen më tepër se banorët e tjerë.